edhe ndodhi. Po nuk ndodhi se unë jam parashikuese, nuk shoh fallun, as fat. Ndodhi sepse ata njerëz ishin bërë gati dhe unë po shikoja që ishin gati. Dhe kur je gati, do të të vinë njerëzit. Kjo është historia e asaj që ju, jo shumë, shumica juaj që më ndiqni, që na ndiqni, e kuptoni dallimin. Dhe ju e doni këtë vend sa që dua unë, dhe si e dua unë. Dhe njerëzit që ndajnë të njëjtat pasionet, një të dashuri për tokën, për vendin, për detin, ata e kuptojnë njëri tjetrin edhe nuk e shajnë. Edhe kur ka diçka që unë e them gabim, ju më kritikoni, edhe unë e ndryshoj gabimin. Por është ndryshe kur ka njerëz që etiketojnë në mënyrë të gabuar. Kjo është e gjitha. Gjithsesi, nuk kishte kjo dëshira për të treguar në emisionin e parë çfarë thoni ju për dritaren, por ishte për të thënë dhe për të ndarë me ju kënaqësinë e përbashkët për Shqipërinë e përmbytur, e pushtuar nga turistët. Ishte një mrekulli e madhe. E TikTokut, e rrjeteve sociale, e Dua Lipës, e Gjorgja Melonit, e Mirela Kumbaros, e Edi Ramës, e Sali Berishës, e Elul Zimbashës, e çdo njërit që ngrej një biznes në këtë vend dhe e di sa heqe vuan për fuqi punëtore, për probleme me tatim taksat, për probleme me stresin e vetë, me pamundësin që edhe pse ti bën para ku ke biznes në këtë vend, prapë këtë pamundur t'i shpenzosh duke u shplodhur, sepse diku do të dali një gjë, se ky është një vend në tranzicion, por ama nuk është në tranzicionin që e merë poshtë, është në tranzicionin që e merë lartë, në tranzicionin zhvillus. Tashmë, me sa duket, ky sezon të regoj që ne e kemi kaluar, përfundimisht, e kemi mbyllur etapën e tranzicionit shkatërrues, e tranzicionit me dilema, nuk ka më dilema, ky vend bëhet.